of all things that bleed and grow, an herb most bruised is woman, taken in love, taken as plunder. I married a nation's hero, bore him two fine sons, and now he makes his bed with a princess in that scheming king's chamber. All that we had is gone. The gods will stand in judgment. Sentence will be passed, and by this hand it will be served. For the sake of all families, for the sake of all women, there must be a reckoning. Do të besoj kur nuk dëgjoja. Se krijoni mbreti që sundon këtu ka ndërmend të djerë jashtë Korintit nënë me gjithë fëmijë. Nuk e di në fjalë është e vërtetë, por do doja dalë rremër. Po ja soni vet. A do të vërtet apo sem tim se të që ka bënë me nënën e tyre? Fare fisi vjetër ja lëshoi vendi fisit më të ri. Ja pse ja soni nuk dinë zemra si dashuri për ata që janë brenda në shtëpi. Po që se do shtojmë paketë si të ri apo ofsosur ato me vjetrat, ta them për besë, mbaruam. Po ti jesh mos fol, s'ka ardhur kohë ti mësoj zonja akoma. Fëmi, a të që një qatë këmi patur? Nuk kërëj që të vdesë është im zatë, po duke të sheshit, se cilë e kesh ma ata që i ka patur dikur fërë dashër. E për nga njërë zjasë është i këtijë, ta një e kuptove ti se gjithë dorë o këtu do vedë më shumë se zanë dojnë tjetër? Njofë. Shë ishte mbushët minja kur shikon si jatë nuk i do të ti, vetëm se ka dashtë marë bura tjetër. Njofë mirë, minja është mirë. Me ca së ti, me ca së si dimit. Duke të sheshe që diçka të keqe ka mërë me të bëj. I na ti saj nuk do shpoj. O, zot bjerë në kur i saj miqve, jo ma të ti miqve. O, unë e njërë a garë pra unë, më bëjë të dhemi, sa të dore të desë një herë. Ja fëmi dashër, ja frita që pata. Se e marë mënës po tërbulohet, i na ti madhe ka pushtuar. Ja pra fraponi me sa të mundem, i rini lërgë zemë në saj po të më shuri. Po që shkreta asa ka zhuatur jam për qarë, për të bajtuar juar fit, malkuar fit e një nëjnë e për të urejtur, pa gjurë për që të shtëpia. E mjera unë, e ziza unë që fajti ka fëmija për me kato që bërë jati tyre. A, fëmija, tre me me të merohen mos pësoni gjë. Ta mbredi me të vërtit ka të të shirat të të meshme. Duan të rëdërojnë, e jo të rëdërohen. E i natët e tyre me zizë butin. Kam të gjuar zërin. I dëgjova klithma të se mjerë zojnë gruas nga kulkita që qësis mund qenë. Ti plak fole dhe unë dëgjova vaj e u lërin për enda nuk alat. Besa së ndi e gazë zonja ime për gjithë dhejmë bje qeq kështë të pi. Sepse e dua, sepse më dhembet. Po kjo shtëpi nuk është mërë. U prish, më baraj. A da një manë shtretë mbretërore. Nërsa zonja tretët e njëra mu si që i dhe asë një mik nuk mund të agushloj me fjallë. O, oh, plaka e qëllit rënd për mua, për kryve ti, vjeta për mua, që këtim do t'ke? Mortja i dhëtë fund,
vdekje. Pse më e marrë, se të shirove në shtratë që si ishte për të afruar? Vdekjen veti mos e kërko se kjo së shpeti ka për të ardhur. Në martovë sërishë të shojtë, zduhet të nxeresh kundër ati se doja marrë hakun Zeusi. Mos pra, mos u tre duke vuajtur për shtratën që humbe. Atë Zeusi, malë, të një ndëruar, shini, shini, si që përbuaj që kur burë morën të makuar me cilin bashkë për mbetë të madhe. I tafsha të dy këtë e të shoqin hi i prurë të bëhe bashkë palatet. Si të parët me guzit të madhë nisën ku dërmejnë nga padrecirë ato, a ato që te që lashe i ka kritë pa pikë turpi pasë më përpara brava të mbëla. A të gjëni që thotë, të si e të rëtë e midu që mbrone që të gjënë gjdo lutje, si dhe Zeusi në rajtën e beve? Nuk mund. Ska se si të shpyrët e ti i kinat e zonjës me një ngushlim. Me një ngushlim ka e që vogër. Si nuk vjen këtu të gne që të dëgjoj biseda tonë. Se, në base, këtu më tja zbutin shpyrën e zemën por të rëndërë. Mësë më ndohë kujdesi për më qëtëme. Po që shko e si dhe këtu mi disnesh që po e presim si mi qëtë dashur. Ec me brapë, që ta rish pa bërë gjë kundër atyre që anë shpyrë. Sepse kë herë, është të do shpyrë. Kam për ta bërë. Do se ka frikë të zënja ime nuk do bindet. Me qita të, nuk do kërsi asë më mundim. Vedëm e vedëm që tja për qekëm. Se Luan isha që shlemon, shtremë rëshatë që vite afur ti thot pushon. Nuk do ka poshme që se thua që shimë të shmendur. Atë po që nuk dini gjë. Ata të vjetë që premtime të apodosia e gjithë sa këmë për të naqër vetët atyre. Sofra e plovë, i e për tjimë si njëri. Ullërin kam në gjuar. Ullërin dhe bajtime. Me rëngjim dhe nga shurime i përstule që që të saja, të shu që të forë të liqë, ato të për shtratë. E për gjithë që e që buon me të pa drejtë dhe si dëshmitar të mitë në qëri me Zeusin. Që kujtes për betime që bërit arin të gjerë në Greqi. Gratër e tjane, dojta nga shpia dhe po vikë tuk që të më të filoni për kritikoni, se ti shumë njërës që i quan bota atë sa pa i parë se të penjohën burës e kenarë. Sa tjerë prapë e quam për tatë, se këta të fundit ka një një të qejtë, po i drejtë sërsëri një ju që pa njërë mirë shpytin një një tjetëre, u rejtë të do të skapsuar dhe të dikë për i ti. Pati që më njau, pa të ndërë pare zemë në vatërmoje, pra daj më shoqë këtë e do atë alëzë të vdes, se im shoqë të cili kisha gjithë shpresa, do një kuptova atë alëzë i mirë, burë me do më ka gjithë bura. Nga gjithë kërjesën, me shpirti gjukim, shumët mire që kemi në grafë. Tik s'pari duhet ne t'a bjen burin me shumë të olla, pas taj që shumë keqa kova t'a bjen zotë të rupit tonë. Po liga me madhë për një shkjo, nuk mu t'a dim në kë burin rrën është njëri i mira për një se të për një grua. Ndare nuk është ndershme, asë që lejo t'a lur burin. Po për në gratë se kalim jetën pare zi që fare breta në shpinë, dërsa burat janë marë në dorë. Nuk me ndorë mirë. Së më mundej për të doja të qëndroja të mi herë pra pa një burojë si sa të li një herë. Po një loj nuk jemi unë dhe ju. A dhe u ju e shkive, një shpita të rojë ku i kini edhe jeta ju e shtë të lecira. Ndërsa unë për tim shonë që shanë dhe pështronë. Pra ati që mori nga një vetë barbarë s'ka në zbulasë të nështë një pare të visë për pje kokë në gjithë të njerim. Po ta një nga ju më të ndërë për kojtë a gjejtë bolinë, haku të jamatë burit për dzeza që shonë bimuat të nasë, heshtësh. Se në vërtet femra në gjithë rrasë që i ka fika fake kjo për para forës të shumë e dobët. Po kur ja prekit shtratën e kurorën, zemrë më të nuk më gjesh. Do të bëjë si thua, se ti me me de, këtë drejtë shumë të dërën shtë shoqë, dhe sa bitën faj që për qanë këfati. Po ja, shok Leoni në brekin në këtushëm që pa projtë vetë më thotë se që të reka vendosur. Me de, ty që rria brejtur, që e zemura me këtë shoqë asonin, ty të urdhëroj të ikësh nga këtë tokë dhe si gjën të shkosh, bashkë me fëmijët. Edhe mos e zgjatë, sepse kësaj pune, unë vetë unë do t'i rri për sipër, e s'do këthej në shtëpin time, pa të nëzjarë ty ja. O, unë dhe mira, s'lam gjë pa bërë ku dërnesh sharmisht. Po me gjithë që vuaj do të pyës, kërëon, pëse do të nëzjesh nga të vendë këtu? O, me dhe, kam fritë, hapër po ta them se mos mi bërsh vajzit të një të pa bërë. Janë shumë shkaqi që më kalën fritë. Ti, për natyre, i bëra shumë e zgjuar, ti di marri fete, shumë shita ndëqe. Pasta i vetë mërë se të shetë nga dora shtatë të tyrë shoqim, shtatë i në sërijës. Pra ndaj, pa pësuar dhe të marë masa, se për mua e zonë shumë më mirë të kemë sot armike, së unë vetë njësër e pas njësër të vajtoja të qarë. Ah, Kreon, së shkjer e parë që po më dëmëton nami që ka marë, ma gjithë pëshirë kënë nami ka sijel një mitë liga, pra ndaj një që shme menë.
Nuk duhet kur t'im bësh fëmijët me dije kultur pak të tepruar, se përveç unë gjithet nami për tacit, po të reqin edhe urrejtin e smirën e ati që ka bashkë qytetarë. Po t'im mos t'im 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 Po për bukurinë tim, se sipas meje, ti je sill ashtu si çdo bën ti çdo njeri me ne. Pra ti s'kam si mirë që ti punë të barë, bërë një qëjtë, martoni, pa që në kërri, vetëm në një lejtë që për këtu. Se me gjithë që buaj, gorë dhe kanë brutë dhe që ti përrujt e matimu të forë. Fja të nga thua, vesh që me të naqa, po kam shumë frikë se ti të la mërë shpirë të thellë dhe një plan të keqë. Pra ndaj se të besim për, me paksim për para, se me letur është nga burat e gra që nëzhet fejtës a prea tyre që rinur. Ditë pra, sa me farë, zdo në shumë fjallë. Mos, mos për kokën të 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 bje që marshuar ishtas. Fjallë këtë të kota, zdo të mirë të shkurë. Shkurë më zirë, shpa të gjumar duke? Së doa më tepër se shtëpinë time. O, atë dhe, sa shumë të kujtoj tani. Edhe unë e doa, po, fëmijët më shumë. O, oh, për njërzi, sa e keqin madhe që i ka dëshuria. Kjo në duke të vartë edhe nga rëthanë. O, Zeus i madhe. Bërë që shkaktarit të mirimi të mos shpëtoj. Ik ma ma, shko, mos më mëndo. Unë i ka mundime, te pra s'ka demoj pra të të tjetërit. Me pa hirë shërbësit të të nëzjerë njatë. Do t'ikim, Graham, për kësë të lutem. Tyrë kanë si duke të më prishke gjakën. Vetëm sot në një lejë që ndroj për kujdesin ku e si të shkantunjet. Basë atë të për të aspoj qanë kokën, kime shirë për t'alë një atë. Zemra ime së shëzemrin në Tirani. Ma dje shumë herë kam tuar vetën se herë kam dashur të tërgoj më shirë. Do në se esho që për sëri do të bëj gabim, po të falj me grua të që kërkoj. Por me parë, po të parë lajmëroj. Nëse ne esër dritë e përëndijës, do të gjejtë ty bashkë me fëmijët brenda të rëve tona, dje se të vrava, si janë fjallë boshe. Grua fatë keqë, je një e mirë me dhimbje plotës. Nga të janë bashkë, në cili miko së shtëpinë, që të valti për të gjithur shpëtim nga buajtje. Në këtë dalga të shmëruar e plot mirime, do një nga hynit me dhe të hodhi. Keq për mua punët, nga gjitha anët, ku shdo të thot jo. Po kështu nga hera, mos me ndoni se ka përshkuar, ka akoma luftra për nusën e dhëndri, dhe mi hidrërime për vjerën e vjerën. A kujtoni se unë ti do t'i kisi janë dhe në fjallën për vidi, po mos shpresoja t'i tëra di qka ose t'i kujtisi janë mirë ndë një plan? Jo, nuk do t'i flisi, asë dhe me dorë nuk do t'a prekja. Po kjo është bërë aq e shkalluar, sa që ndonë se mund të mund zitë i ashtë nga për vendet që prishte fare planin që ka bërë. Sot, më dha lejtë që ndroj këtu, sot të tre armishë që shtritë dhe i guratin me bijen dhe burin tim. Kam shumë mënyra shpirtin të amarë, përse di më shojtë se cilët përdor më parë, të andes, t'i vëzjarë i domës kurinusja. Apo ty fshehur breta në palat dhe shpatën me prejtë janë gujnë më qikë. Po pastaj, cili mikë? Si të qytet valdo me që i dyrë të shpisët i, s'ka pra neve du të presi dhe pak. Hajde pra, vete, mos ne pa përdoru që të mënyra që kemë suar, e që në fundja kjo është nina që kërkon kuraj. Apo si e ditur? Gratë e pasaj jenë shumë pa afta për dhe të mirë, dërsa për të liga, jeni dora vetë. Kthejmë prapa, prapa në burime të rëpjot. Iku drejtësia, mendje njëri ju të shpjot dredhi, dhe drejt e hyve, dhe kjo është duk. Mendimi për gruan ka për të ndryshuar. Femra do mbulohet me lavdi të madhe. Deri pasaj do të shoqëroj dhe s'do t'i mbetet më ndonjë nam i keq. Do pushojnë të gjitha këngët që i këndonin muzat pa besisë. Hyja po lan prisi këngës. Si ka kallu shpirtit, shpirtit tonë e mendjes akordit e lyres dhe këngës synore. Se dhe ne atëherë do t'i thurnim këngë që njësë të burit. Shekuj të kaluar për në japi lëmë për të thënë shumë. Presap të burit, presap të ruas. Ti nga vatra qyteti me një zemër të tërburë o anërgove dhe ike, dhe ta një dhe tuaj për banone për qëndratë. Pas i pumbe më e mirë, edhe burin, edhe shtratin, dhe sot pas i ndërë po të dëbojnë nga kjo tokë. Mumë vi gjithë respekt për bene dhe nga greqi e madhe. I ku turpi, i ku lartë, në të rojë lartë njerë. O për ty më i fatkej që pas një mi vuaj tje shtres mund të bëhet asë dhe shtëpia babaj tënë. E tani, në dhomën tënde, mbretëresh më fuqishme se ti, sundom, mbretëron. Së shtere parë që e po këpte se sa si liga si elinati i fort. Ti në të tokë do të mund të rije të banojnë në këtë palat, po që se i binde i urdit të mbretit. Po tani të dëbojnë të nisin që gjynë që leshën nga goja fjallë këtë pa men. Sa për mua, dje, vesh që të është me bënë. Nësë pushon me grua së të thëni nga e era që pas kam qeni ligu i botës, po përsa ke thënë kundër mbretërisë, të jesh i kënaqur se dënohesh vetëm me një internim.
Unë kërë që jam vetin me i natës, bëja që mos të zbutja, atë jam bushe minin të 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 lërë. Po të cilë kur ma nësit e tua, ti akoma vashton të shash mbretit. Ja prap se do i kësh nga kjo vend. Po unë smërzitëm nga këtë që bënë, e pra dajmë grua si mikë do kujdesim që të mos largosh bashkë me fëmijet pa marë gjërë që do të duen. Do të si dajmë e në tjenë rejtje, prap grua të keqe nuk të duam. Ti njëri dobë, ti liku i botës, u gjithë të fjarë shari më të madhe për si suar ty orë kura cak. Ti pra mjerë dhe pranë, ti që të urej nuk është e kura, nuk është askuzim të darës të qoshtu pra njërësit e dashëm që ku përkeq. Sa i thonë trosh patru psi që shë së mundje madhe ga cila mua gjithë njërzia. Si do që tjetë, bre mirë që erdhe, sepse me këto që do të teme edhe unë shpirti të talecën që të buash ku të të gjosh. Do të njësë më parë nga të të vjetra, tjetër ta shpëtova si që din grekët. Kur ripe në anje nërë, më pas të ratova atë në shpinë se bashkë për erda me ty në jokë me zetët e pruar, me që kip të patë, tu unë jam shkaktari që u bram brejt e pelia nga vajzat e ti. Vra si kjo të meshë, po që ta o që frikin që t'kishtë të zënë. Gjithë këto të mira pare sërësi more, o njëri dobu që s'ke shok të botu me të ratove që të grua more, do se ato përë, do se ke fmi. Si ku t'mos kishë do t'a falë të bota që kërkon t'i dhe shme grua tjetër. Vërtes mu t'a kuptoj këta. A mu zvalë kujton ti se mësë mbretërojnë hyta, asaj po apo sot njërësia ka ligjit reja? Me det, ja kjo dorë që ke zënë shpesh. Hajde pra, të flasëm se t'u miq mirë, do se që të mirë dhe presë prej teje. Tani do të pyes, sepse kësisoj të duket më mirë poshtërsia jote. Tani ku të vete? Në shpita atë që i lasë që t'i paseja apo të pjera të bajzat piliut. Kraha për do të në presër ato mua, me gjoha brava atë në shpi. Ja tani e mira. Ja në gjendje jam, gjithë njerëzit e dashur të shpisime nuk më dua dhe armi që i bëra, po kështu sola që të pëdaq. Ska dushim se shumë pema në Greqi do të thotë se kanë gjithur të ti një burë të besë, një burë si duhet. Po mua të mirë e surgjy, po më nisin mua vetëm e fëmijët vetëm, dhe i matë të tjetë për të në të bleri, dhe i gjepë e kecit rrugve, dhe i shoqë që shpëta jetën. O zotë, si njerë ju t'i ke falur mjetin të dhujarën që shkanë, kërsa se shenjit e liqë zburë e të atërgoj në liksin e tyre. Kur në mes të miqve për të cëtë zemërimi e rëgjetë në meshë, sule. Ti vërtej nga me ndja një bëhoj, po së lëmë me djemasia të poshë, e të thuash të më shpëtove në basit në kështyrë dashuria përë. Ajo dashurime atë të gjitha që sërruaj të. Ti kësë fori ndonë të shërri në gëqisë, te kalëm në jetën e një të barbarë. Ti këtu një oqë është prejtësi, ti këtu më sove të jetosh me digje. Në gëqi i barë të ka dalë nami si një ditur, e për shkast të marë pamë dhe umë i të larë. Dërsa po të ishe mund të fund të botës të dasin dhe kusht nevoj e më tërë. Po në mjaf me duke, ti është aktore dhe për ta. Ti më shatë dhe qashtë të pëmarë për grua vjene më nërë të që së ndodhë këtu. Po të ta provojë që në të punje vetë me mende me orë tiju sola, po dhe me këtë dhemje për ty e fëmije që të ashtu. Po se për shpeqatën, rrje që të tuar. Po si u lërdojnë nga qyteti është dhe këtuar rita si një ardhur, a dhe mund të gjemë me të lumë të faqë sa të martohen me vajzën e breti? Jo pëse s'me përgjen shtratit më i grua, jo pëse kisha dëshirë për një nuse tjetër. Po e bëra vetëm për këtë qëllim, që të rojë mirë. Gjo me e partë të mos të mungoj. Pastaj, edhe djemë duha që të rritë, ashtu si e kërkon dherë shtëpjesime. Në qoftë se djemë që jelin dhe t'i bëjnë me vëlezën nga martesë re, njësoj do t'i duan, njësoj do t'i silen. Nga dy palet një fis dhe bëjnë, a asaj nuk të rritë dhe jetë për mua. Ti nuk je nevojë për fëmijë të tjerë, po për mua bëhet kjo e mirë e madhe. Se fëmijëve që ke lindur ti do të jem në gjendje të ndihmoj si duhet, në anë të fëmijëve që do më lindin. Po dhe ti vetë nuk do kundërshtoje, po të mos të shtynte, po të mos të ndiste kjo martesë së re. A sikur të mos ekzistonte fare grua jas, do kishte liksim mes njerëzish. Ja son shumë bukur historisë fjalët, po siç mendoj unë do të kundërshtoj. S'më dukesh i drejtë pasi trajtove gruan që ke patur. Është vërtet e drejtë se shumë njerëz e më shumë pika janë në kundërshtim se pas mendjesime. Çdo njerëz që është i zoti me fjalët po jo i drejtë meriton të marrë dënim të rënd. Tani dhe ti vetë mos më dit përpara me oratorira se një fjalë vetme të rrezon për dhe. Kishte që njëri jo i lik, duhesh më parë ta mbushim mendin për këtë martesë dhe mos ta bëjmë sherr atyre që quajnë miq. Ah, vërtet ka fjalë që do më ndihmoje po të tarafia që më parë dasmën. Vërtet do më ndihmoje ti që edhe sot nuk e shkuli natin që ke mua në zemër. Kjo që s'pëgonte, po kishte mbetur si shkujtoje ti burri një gruaj barbare nuk do të kisha as nder as lavdi. Unë martova këtë dije mirë me vajzën e mbretit dhe e kam për grua. Jo pse kishte dëshirë për një nuse tjetër, po siç kam thënë tjetër herë, desha me një anë tyte të shpëtoj. E mund tjetër të forcoj shtëpinë. Po si do bëj që djemë të anë të kejnë mbretëri të vëlezër? Atë qofë që nga rëgmeje gjitha lumëturi që më sielin brengë, atë qofë nga rëgmeje gjitho kamje që më djekë në zemër. A di se lutje duhet të ndrëshosh në do të duke shkua me e menqme?
Fjala vjen, të lutesh që gjërat e mira mos i marrësh kur për gjërat e liga. As kur je lumtur, të mos thuash kur se një fatkeqe. Të mos hash fort se ti ma ke strehë, ndërsa unë vetë do shkoj së këtemi. Dhe ti e bërës, të ka fa njëri. Po që kam për unë, mos valë martova, mos valë të tratova. Bretin Malkon. Do t'jem shkaktare që t'malkot edhe shpia jote. Por mbi këtë pikë nuk bezgjate me tepër. Desha vetëm t'ja emëroj nëse ke dëshirë të t'ja të ola që ti kesh për rrugën. Si për vetën të ndë, si dhe për fëmijët tuajnë. Unë jam gati të t'jam me dyja duart, madje dhe të dërgoj shenja në përmishtemi, të presin mirë dhe të ndihmojnë. Në qoftë se edhe këto si do me grua dhe jeshe marë, dërsa po te që t'on nga i nati, dhe dalë shkituar. Nuk kam nevoj asë për mishtje tua, asë para të tua nuk i duaj, qdo bisi e durata që kjetë një hirë. Unë përëndi dëshmitarë të rasë, që dëshëromi gjithë zemër të bëjë gjithë gjithë të mirë. Gjithë gjithë dhe për ty. Po ti si që po duke nuk e do të mirën, po bje me shke miqve që të duan. Prit pra me të tharta. Shko. Të mori mali për mu se në resit, se shumë kohë nuk rritë të jashtë domës. Bëjë shpit martesin e kjo në dash zotit të ti të këtien, sa që të dojtë po se provoshe. Vjen dashuria dhe kushton me brull, me fuqi shumë të tepruar, kur nuk sjell as lavdi as nder. Po kur afrodita të prek butë për besë se ka perëndesh me dashur sa ajo, po kur o zonjë madhe me harqe të arta, mos më hedh shigjetën që s'të vete bosh. Shigjetën e lyer me hend dashurike. Më ruajt nderi, vërata me mirë që na falë vnit, mos u bëf shkak afrodita të meshme që të kemë kundështim. Të kemë dhe grindje. Mos më marë kur mendja dhe zemra që të dashrojmë dhe një burë tjetër. Nderoj më tepër gjitha ta martesa që si o një jetë tok me qëtësime. Sa zili ju kam shtetësit e grave që i stërisu të tia. O atë dhe, o shtëpi, o së detyrovë shë atë një vatrën ti me e të itoj sërgjën dhe një vend tjetër. Mortja, mortja vetë ma ma shpjetin parë që të shonë një ditë të tjilë. Për të s'ka mjeri, mi e më të masa të itoshë, ta ka të këtë vetë e pashë dhe si a fjallë që mi thanë të një tjetër. Ty që vuaj të aqë nuk të më shiroja, së qytet asë një. Po keqë më keqë barofshin gjitha ta që s'duan t'i nderojnë miqtë. Tu a që e një zemën që fshojnë thellë pas t'i t'i në tyre, unë këta kur s'to t'i bëja miqtë. Me dhe, t'u një tjeta. T'u një tjeta e gërë. Gara vjenu djali pandionë të urtë. Thejmë prej faltorës së vjetër të febit. Po, si pas ke vargë në përtis të botës? Vajta që të pyjes përse në bëj fëmi? Si pra, ke të argjërë sot pa fëmi? Kështu pas ka dashën do një gade mundë. A ke patur grua, apo nuk ke martuar? Zjedhen e martesës se kam një urmirë. Shtu përgjith pra, Febi, për punë e fëmive? Më tha disa fjallë, që anë është të thella, sa që me një arobi, sa rritë i kuptoj. Shtu fa? Po, si kjo përgjithje do me një të hovë. Thuaj pra në njëtë makuash. Tha të mendohi mirë pa u këthyre dhe pa u këthyre ku? Pa u këthyre prapë në vatën e Gjimera. Ti, ore i njerë, si sa rritë pa shikoje do të vatën shpështë. Bajtoj për ty dhe për dhimbjen tënde, më një mjerë nërë që do të vrasë të jenë. Në këtë të shtu shtratë të sëri, që të laburirë të të rafoj, për të rëmë të bashkë të një duatë. Zoni ime madhe, djerë të të shpëtuan si të nëndë. Nusja vajzë në bretit shumë e këzuar i mori dhurata. Una nga t'janë shkon mirë, po, që e këtë të nga nga tjetër? Të që e të të bajzohet farën e me që të sotë. Muzbatë të sotë e me të qia pa e ditur. Muzbatë të po pas e kështë si e me të mira. E mira e me që me të nuk kam qërë. Pse ke të rëpohën atjerë, në pëse shosh? Po njeri nga nevoja madhe, nuk të sliga ja për a vetë. Uraj me zdojë se dhe ti në gjithë nësaj tjene të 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 Po, në pjera, përsa të tjerë në përgoj poshë të parë. Në kemi të ti që ndarë, bëdjetë, përsi njerë që jemi të durem të të kësimë. Shta të bëjë? Së të përë në balanë, që të djeshë të javgatë është kësë ka herë. O, djehë, këtë nejë. Ka të sigurua që të jetë shpiku për gjithë mundë të roni dhe, largë në skorbë në nësë që praktisë. Kërë i sërgjën vetën i më tjetër vetë, ma shmarë farë i këzimin duaj, pa ma ka ju asë të më të rritë. O që pësi më sotë i këto ka një dhe forë, do t'i pas kam rritur në shakë të rëndës, pas kam duaj në fëllë, do t'i ka bëruar të imi që në zbërën për në dritë në zorë atë. Ma, di kur në gjemjera të kështë shumë shprejtë, ose të qëri të të gjërovi, e kur të disja, në banos të kjumë vetuar poja, një zë në ndërë. Kërë një mështu të kjo shprejtë, dhe që së të tunje të qërë njetë, do me i nëri me te për bregotur. Se, se o vite në nërës po pështëroj nga të se me në gjeshtë për të fundit herë. Që të bëjmë?
Shpirti më pudhe, të pudhe shoti për e shok njën, për e shaka si të pita shuri. Jo, ta më ndërbat, më dhe drejsh të anë një parë. Do t'je shpirt e përbend të thonë. Më zbalë që të bëjë fatë keqa ta dhe të pishoj duaj të të mija, vetëm dhe vetëm për t'i druar atën e këtyre. Jo, s'ka të ta bërë. Shpër dhe kështu, se një zori goja të alë cikon që ka një dhe të një shpirë më të një kaca. Të një brejtë, Se të shëronë shumë të njërë që ka të një forë, jetë të shëkojë. Se të shëtë jetë dëra ime për të bëjtë. Shumë njërë, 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 njërë. Ja për mi dhe tu. A në duke të vjeshtë kuzinë, kur sërgjë të veshtë të prasë veshtë. Jo, për mjë të hadi, të takë madhës, duhet të shtevojë të vëzdo të vesin, me që unë i ka vjetë rronë të t'i prasë. E në të rrugë të një për që mora, dhe shërë e për një dhe të paja për shëndetje. Një të jam i një, një të jam i lërë, të rrugë të rrugë. O, më dore, lasë, Mase, një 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 në të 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 dujtë. Ka të sa nga ata prinder që janë patë mi dhe që në krishë të të djallë. Se, ata të parët që s'ka të vuar. Në që s'din që po t'je fëmija që njërë balë apo plot mundime e kalon jetë plot me kokqarë. Po ata që rritin në shpifë një si një bimë t'vogën e kalon jetë plot me shqecime. Këta pikë së pari janë në mundim si e si të rriti mirë e më mirë, e si e si të lojë pasurisë sa më të majhë. Po për mirë për cilët lodhemi e mundohemi në mund që njerës të bërë. Të jenë të mirë, va? Apo të qitë? E sëpse për mja u rritë? Jam të rëpura me për ty të menderë, kam arritur dullet e rinisë, po dhe në e bachin e fatë të tjilë, morë që a i dhe. Jo, jo, jeni rëmbetu fatë të tyre dhe i shpia të poshtë. Ura, ku është të qena që vjen nga fëmijë? Ve që dimpi është plot që i fjellë prindi, e tërgohë dhe të bytë për në të kamë. Shumë që kam jafë kohë që presë shokë fundi që të malë i punë në brejnë dajtë në pala. Po ja, vjen jetë është pëtor të jasoni ti me gjusë në frëmë, si duke të rejmë e të keqë të jetë. Ti më ti që bërë krinë në të rëmuarë, ikme dhe ikme që të gjësh për para, nda që një djetë nda që ka rodë stoke. Po që ka të rrënë që një këmarë të të tjetë? Dishtë në tani po sa bje për të tua dhe tua një vetë nga jenë me të tua. Të dumë të e dojë, që tani të qaj një, mik dhe pa mirë. Qëpar te, qëpar po tua? Një ndërmen në bua po lojtë e pare. Si moj, si s'ke fritë po jetë të të dëzim, për dhe qënë se vajtë së ka të në brejtë e shtë tia. Kam Kur të gjithë fëmijët e tu erdhën në pallat, gëzuan shumë të gjithë shëbëtorët, se në prave vinda që një pasur të qëtë qësot. Në të gjithë shama dhe që dojmë sot, a kushtuar shumë tjetë e tu, e pa e sërën për të shumë. Po pas taj, një herë këthe në bëna tjetër së të sakë një. Se si erdi një këshmi në tjenë bëjnë. Por ja sori, ka që të duaj. Po, mi duaj shatë që të duaj, e mi që të duaj të pjeshme që të tjetë. Po së dhe se më rëduaj. Merin ka fëmijët të dhurata, për të deti, i të kadrë të që të mos në përnohë. Më të jetë, të banë së të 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 Nga të qasë dhe të rekrutojë që ishte një vira nga pamra dhe dhe nëse. Grunëve se të nërë shumë që se mamë është vjetë e tokë sa dhe jatë një të vjetë në tokë. Gjakoj për tjetë në qëtë avë i qafë një të që rekrutojë. Kështë një rritë i shpikë të prejtë të formës të nësirë në shumë që që kërë një në sirë. Për jatë një një të orë që më që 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 më varë Ti më pas dhe të nuk më kërkoj, por nga ti flas çështë të fustë vore. Asi kur të di sa shumë me ty. Si vaje pa një sigurim, a do të fosh të bëj të kërkoj të të jam.
në të stanë të hoqë, dhe apër dhe sa ishe të mështë të toma avajtë të ndonë. Më në fundë të shkëtë në mundi, e kenda dhe ratë për vejë pashkyrë. Shëndinë në ratë të tijë, kur ratë të tijë, bani që të vëndë të bajtoqë, të qarë. Sa të përkurë të vende, unë të flasë, dhe apër të shë dhe dhe, se ke të këtë të në kjerë në kërizë në atë. Ja, sot si që po duket për nditi të rgoj një mitë të qia i sonit, me pjotë të drejt. Ah, me një kreonit, vajzë mirë, sa keq më vjen për ty që përbohë dhe ishtë marrë shtja sonit. Shoqa, kam të ndosur që t'i vrasë të mirë dhe dhe sa më parë me i kritik, që po zvonohme që do t'i vrasë të bjetorë me vika kova. Dhe të më frika zako nuk mund bëja të punë që është vërgjete të meruar për dhe më zoshme. Shë po të harosh të të eshe dhe. Apo se e dinte, pak të ca për sot, apo që ti ke dhja. Së dhe një brapë shtë i prapë të duash. Të qatë, o djelë, o tokë, ti që ma të rezën të rëqonë gjithësish. Shtrim një sytë po, shini këtë grua të një ruar. Arës të drejtë, të një të saj dore dhe saj gjëtësorë. Së të pare jonë të pare të rinë ka njëra ta. Mosë prapë, se lërë nga lërë. Cire nga palatë jeri një qatë zorë që ka pushtuar gjithë dhe atë mamës. Në kom të pak kanë gjitha të këtë një të këtë të këtë të këtë të këtë të këtë të nashë. Ti që ka lërë në këtë të këtë të këtë të të këtë se zemë të të ka pushtuar një të këtë të këtë. Se të ka i për gjithë këtë manjen që të këtë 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 të Të do të një me gjë një të për familjet e gjaptarëve. A, o, më të të A dë gjëmë pritë më në djemëve. A, femër e se të braka tila, do atë kuta bëjta në palatë, ti rëmpej djemë nga thojnë të pëtejnë. Moj korë që një gura po hekur ti që guzon të frasësh për mitë të tu. Shemë që sotin në jetë martesa jo. E të për një nga të gratë e vjeshtë dhe kam të gjuar që guzoj të dritë e putër të njive dorë në sa një pësot. Pas një bravo dhja, ta dhe të të mira. Duke e dhërë këmë dhe të bivarë që të vdes bashkë për të një të vdeshë. E që tjetër më gjasë dhe të meshë. O, martese grave, që me dhimpje shumë. Sa e sa të liga i të sielë botës? Ju me gra që i pra të saj shtëpije, ditën e shbenda, dhe shko apo më media që bërë gjithë të të mera, apo më rikëmë dhe s'pa s'kipu. Dhe shko në basë media se ajo që vrau mbretrit dhe vendit dhe të mund të dalë jashtë pa pësuar që, po si edhe për të edhe për të mjetë, kam shumë pritë më të më përgjë e pisi të vrarve, për pinë e të të mjeshme që ka bërë e më. Aja, son mjerë. Ta dje se që pa do të priste, kështu s'do flisje. Që, më të bëndë mendojë të më brazë me mua, Djetë të tu, pram, në me peti vrau! Me dhe që po më shlua, me vrau dhe me i grua! Ti e pra se djemë nuk i kemë gjallë! Ku i vrau ba, në shëpia ja! Hajde, qëri porta që ti shoku fome! Si këtë porta i këtu? Shka no, pëse kërkon të vrarë të ato që i vrau? Këtë po së mundo! Grua kemi neve, grua që të rinë për ndirë, unë një botë të tërë! Ti që patë e zemër të angullës, zë... Ti që patë e zemër të angullë e shpatë në djemë dhe që ke një ndërtim. Ti më që me bërë të rëj pak mi. Gjithë këto i bërë dhe gudën apo ma të shosh djemë dhe tokën, ti që bërë punën më të malkuar. Si shakën në vete, kur të morën nga shtëpia jote nga një vend barbar dhe këtu të solë në gërqin ti me ty këllere zesh. Ti që të atove ati në atë dhe që të ka është tyre. Ta një s'me vete që tjetër, vishë një zvajtimet për shpatën që faka. Që s'kam për të ndjerë nga dhime nga martesë re. S'kam për të kuar djemë të mi të gjallë. Djemë që kam njitur, djemë që kam rritur, djemë që më shkuan. Si edhe e ofni, bravo, martesa e dy! Po dhe tjenë morsë, dhe ti ke pjesë në të pikunishtë. Po të djenë njërë se të helmim, dhe të thonë shumë për unë e di që ti nuk do të pun të shqesh në mua. O të mi të dashër që në të keni patë. Djemë të mi që pun të patë ka masia ka ati. Po kjo dora ime të ti ka brarë. Si edhe e bravo, martesa e dy! Si, për një martesë ku dove ti brasësh? Këtë për një grua që anë të vogël? Pra të të menjshme, se për ty të gjithë janë të këqia. Ja, këta vësjarë, të këtë hajë! Shpirtra të tyre do të marrin hapur. Cila për në ty, cili qinë padu të drejtë ty, ty që shkele vetë. E, sigurisht, e din shpirtin të në të zinë. Në shtëpi kryre, varose nusën. Pra të për njësën, po pa fëmijën.
Ta një akoma në këndirë, të që rikë e të parë. O, fmi të dashër, o, fmi të shtrenjë. O, fëtjen të mi, që fungë patra masia rrati. Ja. Doa të këtë buzët e djembe, djembe të shtrenjë. Ta një vërët, ta një vërët, po sa më parë sur gjëri nisje. O, fmi të dashër. O, po së më do, nuk do të gjirë, ashtë të këtë i shoshma. Lërë më lërë për përëndit, të prekë. Tërshkat e tyre, mishat e burë. Ishte pa mundur, më ka poqirësh. Dhe gjo në zilë si me ndenon, shikon si shmojnë nga kjo poqetër që lio duart në gjakën e djembe. Larë më olim drejton zeu si shumë nga në gjajit gjësis. Shpesh herë, gjërat nuk do dhe si shpesoj ne, bit e vdekës. Gjërat që presim nuk pëndodhim, dërsa ato që presim nisen, e përfundohen ashtu si qëton të një nga kjo. Ja, është të një gjallë të të.